Përshëndetje miqë, ja kur ishemi sërish në këndvështrim. Në këtë takim të sotëm do të flasim për një farmirë atë që është kryetema e shumë tryezave, shumë kafeneve dhe shumë bisedave që dikur kanë qenë ndoshta periferike, por se shpesh po bëhen gjithnjë më prezente edhe në ato tryeza që dikur kanë qenë tryeza të diskutimeve serioze. Flasim për formatet e reality show të ndryshme, si formati Big Brother apo të tjera, e cila një farë mënyre është kthyer në shtëpia e të gjithëve. Po çfarë është kjo tura vrap për të ndjekur këto detaje, këto privatësi dhe këto intimitete të njerëzve që në një farë mënyre nga pozita anonime kthehen në ndoshta në njerëzit më të rëndësishëm dhe më të famshëm të shoqërisë. Për të folur mbi këtë format, për të folur mbi këtë kuriozitet të madh të shoqërisë dhe për pasojat dhe efektet e saj, ne do të zhvillojmë një bisedë me të ftuarën e sotëm Klajdi Byliku. Klajdi, mirë se vini. Mirë se u gjeta. Klajdi, ju jeni përkthyes dhe i shumë veprave, jeni studiues i jo pak veprave në letërsi, në filozofi dhe ky shpletim normalisht ju ka ndalur tek Orwell i famshëm 1984, e cila në një farë mënyre sikur parashikon, është edhe profecie letrare mbi një shoqëri ku gjithçka monitorohet. Jam i sigur që edhe ju keni patur kuriozitetin të dini se çfarë ndodh me shtëpitë e njohura, me shtëpitë që përbën një farë mënyre trendin e ri. A gjeni një farë lidhje mes këtij parashikimi letrar dhe Big Brother si format apo formateve të ngjashme? Tani, vështirësia e kësaj bisede, para së gjithash, lidhet me mënyrën se si ne duhet përfytyrojmë një publik për këtë bisedë, si pas logikës estradës famshme, që kanë bërë për shembull estrada Dusit në vitet 90, kur ishte koha e revoltave studentore, dhe i ndjeri Fadil Hasa me i fjalë thotë që ne kemi edhe dhunën, kemi edhe policinë, dhe mbi gjitha kemi rinin dhe shoqërin. Dhe Koço de Vole i thot me i fjalë që pikërisht rinin dhe shoqërin nuk kemi më. Që do të thot, ne do bëjmë një bisedë për Big Brotherin, por pyetja shtrohet kush do të dëgjojë këtë bisedë, dhe e dyta kush mund të përfitojë nga kjo bisedë në një kohë kur klima, po themi, higjienike midis shoqërive apo midis grupeve brenda të njëjtës shoqëri nuk është më aq e qartë dhe aq e kthjellët siç ka qenë para 30 apo 40 viteve, të paktën flasim për kontinentin evropian. Në këtë kuptim është e vështirë të përfitosh një publik që nuk e shef Big Brotherin ose të përfitosh një publik që përfshihet tek ajo që ndodh në Big Brother dhe pastaj nëse dëgjon këtë bisedë, kjo bisedë me qira fjala apo konsiderata të ngjashme me këtë bisedë, të bëj një reflektim se çfarë mund të përfitoj nga këto qëndrime që ne apo të tjerë të ngjashëm me ne mund të thonë për kësaj. Në këtë kuptim lidhja e Orwellit me Big Brotherin si reality show është në origjinë sigurisht me i fjalë përfitohet një shoqëri e cila ka një vëllat të madh i cili vëzhgon gjithçka dhe të gjitha veprimet e njerëzve të brendshme dhe të jashtme, dhe këtu do doja që ta kanalizoja bisedën e sotme me fjalë, sepse para së gjithë duhet të flasim për diferencat thelbësore që ekzistojnë midis të brendshmes dhe të jashtmes, ke qenia njerëzore. Pra vllai i madh shef gjithçka dhe aty nuk i fshihet asgjë, që do të thotë i lloj lajcizimi i Zotit në imanencë, dhe pra për aq kohë sa nuk kemi më nevojë për një Zot në transcendencë, atëherë për idenë e tij kemi gjithmonë nevojë dhe e lajcizojmë atë duke e futur tek syri i vllajt madh që shef gjithçka. Për te faktit që Orwelli e ka shkruajt romanin duke u fokusu tek tmerret e diktaturës dhe totalitarizmit që pa në Bashkimin Sovjetik, cilin e je ka vizitu në 48-ën, edhe e ka vizitu në falë në 47-ën, po në 48-ën shkruajti librin, dhe libri është një këthim për sëmbrapëthi 1984, pra i vitit 1948, por ajo që ofron Big Brother si reality show në thelb ka mbartur konceptualisht atë që ekziston si themel në shoqërit totalitare, por është shndruar një lloj manifestimi futurist dhe nuk ka lidhje më me një lloj organizimi politik. Big Brother është organizimi më serioz
pavarësisht çfarë lloj gjëje që mund themi neve për moralitetin dhe palavit që ekziston aty brenda, por është manifestimi më serioz i atyre të cilët kanë konceptuar një shoqëri në të cilën diferenca midis të brendshme si individit dhe gjithë shoqërisë dhe të jashtme si individit dhe gjithë shoqërisë është e destinuar që të vijë një moment dhe të zhduket. Dhe në këtë kuptim, ajo që vëzhgohet para së gjithash tek banorët e Big Brother dhe tek mënyra se si ata sillen, është pikërisht kjo nevojë që ata kanë që të çarmatosen që në fillim dhe të luajnë me letra të hapura me njëri tjetrin. Ndërkohë, Orwell e paraqet një situatë tillë si një situatë të dhunshme, një situatë diktatoriale. Ndërkohë që e kundërta ndodh me Big Brotherin modern, i cili paraqitet si një situatë shumë argëtuese, shumë mjoshse dhe shumë interesante dhe shumë grirëse. Nëse një format e tillë do të paraqitej para dy shekujsh, do kishte të njëjtën interes, të njëjtën shikueshmëri, pra ka të bëjë me, po themi, me natyrën njerëzore e cila përpiqet të njoh sa më tepër privatësi dhe intimitete, ndoshta edhe perversitete të tjerëve, apo kemi të bëjmë me një njeri të ri tashmë, të shndruar, ndoshta edhe të tjetërsuar. Para se me i dhanë përgjigje kësaj pyetje, që shpresoj që e kuptova, ne duhet përcaktojmë diçka në bazë të, po themi, etiologjisë apo diagnostikimit të mënyrës se si funksionon Big Brotheri. Nuk duhet bëjmë të njëjtin gabim që bëjnë njerëz tjerë, pa rëndësi se kush janë ata, jo në kuptimin me emër apo si le të themi grupe apo elita shoqërore, që të përcaktojmë që ai është një program në të cilin ata që përzgjidhen janë njerëz që nuk kanë arritur asnjë gjë në jetë dhe kjo është një mënyrë për të bërë të famshëm. Jo, kjo bie poshtë për arsyen se nëse në mënyrë hipotetike do t'i zëvendësonim ata apo këtë lloj gjendje që shkojnë atje me njerëz më të arritur dhe më dinjitos, atëherë formati nuk do të ndryshonte. Në një nivel të dytë nuk shkon as që të themi këta janë njerëz cilët profesionalisht apo nga pikpamja e arritjeve shoqërore janë të dështuar dhe aty kërkojnë që të bëjnë një lloj, le të themi, skupi mediatik për të rrit fuqitë e tyre të pranisë në shoqëri. As kjo nuk shkon, sepse po t'i zëvendësoni me njerëz që kanë bërë arritje, manifestimi do të ishte po i njëjtë. As nga pikpamja morale apo e negativitetit nuk duhet ta bëjmë llogarin për arsyen se po të fusim atje njerëz më të mirë se sa ata që janë dhe po të fusim ata njerëz të cilët janë moralisht më lart se sa ata që janë, rezultati do të ishte po i njëjtë, sepse nuk ka rëndësi se kush janë individualisht të gjithë ata që janë një nga një. Po ti marrësh në intervistë në një situatë tjetër shoqërore dhe ti njohësh, ata mund të jenë njerëz shumë të mirë, ata mund të jenë njerëz madje edhe serioz, mund të jenë njerëz edhe dobishëm, jo vetëm për veten apo për rrethin e ngushtë shoqëror, por edhe për gjithë shoqërinë në një moment caktuar për një moment tjetër. Problemi është që ata janë, le të themi, kavje të vetë dëshiruara të një eksperimenti social që me kalimin e dekadave tashmë nuk po është më vetëm eksperiment social, për arsyen se për aq kohë sa është një eksperiment social dhe ka një publik të përcaktuar, mbetet i tillë. Por kur shndrohet në një manifestim i cili transfigurohet dhe transmetohet dhe në cilin përfshihet e gjithë shoqëria, atëherë ai është problemi i gjithë shoqërisë dhe problemi i gjithëve dhe neve ata i shndrojmë në heronj. Për këtë po pyesja, pra në këtë kuptim, nëse marr një publik të para dy shekush apo para një shekulli, a do kishte interes për një format të tillë, pra pavarësisht kush janë ata, jo, cilët janë këtu do dilja, ata të cilët po themi se fjala profetizojnë nuk më pëlqen me fjalë, po ata të cilët nuhasin, edhe pse ti nuk e përdorën kuptim të keq, po ata të cilët nuhasin se çfarë mund të bëjnë diçka që të përmbush dy kritere, e para të jetë në harmoni me atë që ekziston në shoqëri dhe në rrjedhën, po themi, kulturore të saj, dhe e dyta të përfytyroj diçka futuristike me një diferencë disa dekada nga momenti që ai njeri e bën, ky njeri ka një dhunti dhe këto janë njerëz me siguri me dhunti që e kanë prodhuar atë, që e para njohin mirë klimën shpirtërore dhe intelektuale ose më sakt frymën kulturore mbi të gjitha të shoqërisë ku ai do ta hedhë këtë far apo këtë ide, dhe e dyta për llogarit me marzh sigurisht gabueshmërie të mjaftueshëm se si mund të avancojë shoqëria në dekadat në vijim dhe përfytyron sipas qëllimeve dhe
programit vet, se si ky program mund të ndryshoj njerëzit, se si mund të ndryshoj njerëzit dhe të menduarit e tyre. Dhe para 200 vjetësh kjo as nuk mund të përfytyrohet dot, sepse para 200 vjetësh, të paktën nga anët tona, jemi në mezin e të ashtu quajturës shoqëri apo vizion modern për botën, dhe vizioni modernist për botën e ndalon në mënyrë absolute zhdukjen e diferencës midis brendshmes dhe të jashtmes. Ajo që Big Brotheri bën është që ju jep njerëzve të kuptojnë që diferenca midis të brendshmes dhe të jashtmes nuk ekziston. Dhe mënyra më e mirë që njerëzit të afrohen bashkë dhe të krijojnë empati dhe të krijojnë inkandeshencë dhe të krijojnë le të themi legitimitet dhe pranueshmëri tek njëri tjetri, nuk është përmes rregullave morale, nuk është përmes marrëdhënieve të shëndosha njerëzore, nuk është përmes le të themi institucionalizimit të një marrëdhënie publike se si shoqëria mund të bëhet më e drejtë dhe më e mirë, por është pikërisht duke nxjerr po them kështu rrotullitë e barkut dhe duke thënë gjëra të cilat ti ndoshta nuk ke përfituar ndonjëherë t'i thuash vetes. Kjo para 2 vjetësh, para 2 shekujsh nuk mund të përfituroj dot. As para një shekulli nuk mund të përfituroj dot, është produkt i shoqërive globale të cilat lëvizin dhe që e thash që në fillim janë shoqëri të cilat nuk kanë më një strukturë të mirë përcaktuar dhe përrjedhoi shtëpia Big Brotherit praktikisht është e konceptuar dhe e paramenduar paraprakisht që duhet të funksionojë si një mozaik, që do të thotë të gjitha grupet shoqërore që ekzistojnë jashtë shtëpisë dhe e vëzhgojnë atë, duhet të ndihen të përfaqësuara aty duke pasur secili prej tyre një përfaqësues të vetën. Prandaj ata aty fusin edhe gazetar, fusin edhe musliman, fusin edhe mjek, fusin edhe karagjoz, domethënë ata karagjoz janë gjithë në kuptimin letrar të fjalës, por janë karagjoz në kuptimin që kemi dalë këtu vullnetar për të shndruar në heronj dhe personazhe letrare njësoj si personazhet në roman. Diferenca është që nuk jemi përpara le të themi lexuesit që lexon verbalisht atë që ne bëjmë, por për tek sa jemi edhe përpara një lloj situate surreale që vëzhgohemi 100% gjithkohës. Praktikisht quhet hile nëse më çef mikrofonin, më falni, nëse fik mikrofonin apo i largohesh kameras apo bën diçka të pra çfarë lloj qoftë, por që nuk vëzhgohesh dot. Dhe kjo quhet hile. Ndërkohë bëhet fjalë për miliona klikime, bëhet fjalë për miliona shikime, bëhet fjalë për një shikueshmëri masive, që nuk kupton pothuajse të gjitha kategoritë e shoqërisë, pothuajse të gjitha moshat. Çfarë bën të gjithën kaq të fort, kaq të parezistueshme? Sepse ndoshta në fillimet, kujtoj fillimet e parë kur dori si reality show, njerëzit kishte edhe pratyrë që kishin siklet ta shifshin në publik, pra bënin sikur nuk e shikonin në një farë mënyre. Pra nuk ishte edhe aq dinjitoze të thoje që mbrëm kam kaluar natën duke parë çfarë diskutoi X personazh apo Y. Ndërkohë sot kjo është më masive, është më fort. Pra çfarë shtyn publikun që të rinë përthyrë kaq gjatë? Tani, si rregull, njeriu është bosh. Si rregull, njeriu është bosh dhe shumica dërmuese e njerëzve me përjashtim të përvojave individuale apo personale, brenda vetes tyre nuk kanë asgjë tjetër. Në këtë kuptim, kur njeriu nuk aderon, po themi tek një doktrinë universale, siç është feja apo siç është filozofia apo siç është në një kuptim tjetër arti apo nuk është i thtar i strukturave apo ideologjive në këtë kuptim, në kuptimin e mirë të fjalës, ideologjia, sepse si rregull ka një konotacion pejorativ. Pra kur njeriu nuk është i angazhuar në struktura të tilla që janë mendimi dhe universaliteti apo më saktë transcendimit të vetes, që do të thotë ti te kalon veten tënde duke aderuar ke diçka që është më e madhe se ti, tek një vërtet që ty të përfshin dhe mund të japi kuptim ekzistencës tënde, pra aq kohë sa shumica e njerëzve këtë nuk e bëjnë, atëherë jeta e tyre individuale nuk ju del për ta mbushur atë boshllok, dhe ato kanë nevojë për jetë të tjera paralele, të cilat ti plazmojnë pra ti ja plazmojnë ekzistencës tyre dhe kështu të ndihen sa më të larmishëm dhe sa më të po themi të shkundur dhe të turbullt marrin aty, në për arsyen se qetësia përkthehet automatikisht në dështim dhe në monotoni. Në këtë kuptim, njerëz të cilët bëjnë karagjozin në kuptimin letrar dhe teatral të fjalës, në mënyrë të vullnetshme nuk ka,
Por për aq kohë sa kemi Big Brother, atëherë ka njerëz të cilët me vullnetin e tyre të plot, jetët e tyre i shndrojnë në vitrina dhe aty dhe në këtë kuptim shumica e njerëzve që i vëzhgojnë ata, i konsiderojnë ata si heronj për arsyen se ata po mbushin ekzistencën e publikut dhe atyre që i shohin. Vetëm kështu mund të shpjegohet batërdia që ndodhi para 2 vjetësh apo 3 vjetësh apo 1 viti, nuk e kujtoj tani, kur banorët e Big Brother ka qenë pranverë maja apo qershor, bën një lloj turi në për gjithë Republikën dhe tek shkallët e teatrit Migjeli në Shkodër me fjalë, pash që kishte edhe 50 vjeçar apo 60 vjeçar që praktikisht po thynin turin duke vetëm për t'i prek në kuptimin e një lloj kështu bereqeti. Ata ishin thyrë një lloj idhulli tashmë për atë personazh që sigurisht e kishin adhuruar duke e parë në mënyrë të vazhdueshme, tashmë e kishin më afër se kur, pra mund ta prekni, mund ta shifni. Ai bëhet idhull për aq kohë sa kur del, tashmë ai para se me dal ka qenë hero i yt. Dhe problemi nuk është ato 3 muaj apo 4 muaj që ekziston Big Brotheri apo që vëzhgohet dhe transmetohet Big Brotheri, problemi është që gjatë këtyre muajve dhe muajve tjerë të vitit deri kur fillon Big Brother i ri, njeriu e shndron në fillim në natyrë të dytë, pastaj në natyrë të parë, tipari metodologjik që ato e kanë pas, ata që e kanë konceptuar kanë pas për qëllim që në fillim që të zhduket diferenca midis brendshmes dhe të jashtmes. Dhe kur kjo transferohet dhe transfigurohet si mënyra e vetme që ne mund të marrim dinjitet këtë gjithë njerëzit, atëherë të gjithë njerëzit në shoqëri, pavarësisht se nuk janë pjesë shtëpisë Big Brotherit, konsiderohen ose më saktë kanë vetë perceptimin se janë si banorët e Big Brother dhe transmetojnë, le të themi, të njëjtat ligjësi komunikative dhe dialoguese me të tjerët jashtë shtëpisë Big Brotherit si ata atje brenda. Dhe në këtë mënyrë nuk e ndërtojnë raportin e tyre shoqëror pavarësisht brenda familjes, jashtë familjes, në punë, në martesë, jashtë martesës, në shkollë, jashtë shkollës, në institucione, jashtë institucione, nuk ka rëndësi. Nga qeliza më e vogël e shoqërisë që kemi rënë dakord që është familja, deke superstrukturat e mëdha që janë shtetet dhe institucionet, në të gjithë këto raporte, individi është i prirur, nuk po them që e bën, por është i prirur që të sillet dhe të ndërtoj marrëdhënie në këtë mënyrë. Dhe këtu nuk ka pastaj më as kod moral, as kod sjellje, as le të themi vlerat përbashkëta, as marrëveshje fjale për të përcaktuar të mirën dhe të keqen, drejtën dhe të padrejtën, të vlefshmen dhe të pavlefshmen, damin dhe dobin e kështu me radhë, por ka vetëm empati dhe legitimitet që vjen prej asaj që ti ke brenda vetes. Dhe kjo është që ta mbyll, është akoma dhe më e keqe në momentin kur neve jo vetëm që e shndrojmë veten në banor Big Brother jashtë shoqërisë, por presim brenda logjikës së drejtësisë që edhe të tjerët të sillen njësoj me ne. Dhe ata të cilët duan ta refuzojnë këtë lloj marrëdhënie të Big Brotherizuar me banorët e tjerë të shoqërisë, shpesh herë ndihen po themi keq apo ndihen pjesë në një epokë tashmë të vdekur, kur kërkojnë legitimitet dhe marrëdhënie dhe komunikim dhe dialog me tjerët bazu dhe mështet tek norma të mirë përcaktuara paraprakisht dhe jo me do e mos tek një, le të themi, njofje intime, jo në kuptimin e keq fjalës, së tjetrit, për aq kohë sa ajo që ka tjetri brenda mund të jetë në thelb e pavlerë, por fakti që ai e nxjerr jashtë dhe e bën çështje të gjithëve dhe e publikon, atëherë ajo më i herë për llogaritë sinqeritetit të këtij duhet marrë vlerë parimisht për të gjithë ne. Dhe një shoqëri që i ndërton marrëdhëniet në këtë lloj mënyre është një shoqëri në të cilën ligjërimi publik mbi konceptet themelore se si duhet të organizohet marrëdhënia midis njerëzve nuk janë të mirë pritur. Është një shoqëri që nuk ka më nevojë për këto praktikisht. Dhe ky është merri më i madh që të mos ndiejmë më nevojën dhe të përfshihemi të gjithë në mënyrë të vetëdijshme apo të pavetëdijshme, sepse shumica e gjërave bëhen në mënyrë të pavetëdijshme në momentin kur shtrohet pra hapet shtegu dhe jemi pjesë e një kornize gjithëpërfshirëse. Ndërkohë ju thatë se po themi ky publik masiv tregon një lloj shtrëpsie shpirtërore të shoqërisë, e cila ndihet e paralizuar, e pambushur dhe në një mënyrë mundohet që të frymëzohet nga ky model. Po ndërkohë çfarë efekte ka ky tek ai brez i cili është vulnerabël, si që janë adoleshente, si që janë të rinjë. Pasi, ndoshta duket her pas here si kur ka një vetëbesim të ullët e publiku, i cili është në krizë për t'i dhënë përgjigje vetë se kush është ai, si vepron, sa të rëndësishme janë gjërat që ai bën, dhe shpesh i duhet të di privatësit ose sjelljet e individëve të tjerë për ta matur vetën. Pra, jemi edhe në një krizë të një vetëvlerësimi të ullët?
Tani, përcaktimi i krizës në vetvete, në kushtet që jemi, është tashmë një avantaj, sepse shumë shpejt, për fat keq, nuk e uroj, por shumë shpejt do të vijë momenti ku nuk do të kemi më impuls as për ta përcaktuar krizën dhe as për ta ndjerë atë. Fati i demokracive liberale në perëndim sot është i tillë që kuptimi i evropianëve apo i banorëve të Evropës, sepse ka dhe që nuk janë evropianë, por që shkojnë atje në statusin e emigrantit për të jetuar, kanë arritur në pikën në përgjithësi që ekzistenca e tyre nuk ka nevojë të ketë një kuptim. Për aq kohë sa le të themi zinxhiri i jetës funksionon, ekonomia ka një lloj mbarvajtje të pëlqyeshme, kemi marrëdhënie të vazhdueshme me punën dhe me pushimin si dy anët ekstreme të një lavjersi, atëherë nuk ka më nevojë apo nuk ka më breng intelektual apo shqetësim shpirtëror njeriu që të përpiqet që të kuptojë diçka më tepër nga ekzistenca e kësaj dynjaje. Përrjedhoi kur këtë e bëjnë të rriturit dhe elita e shoqërisë, po flas 40 apo 50 vjeçar, të cilët kanë detyrimin të japin zgjidhje çështjeve dhe përgjigje pyetjeve ekzistenciale të një shoqërie, rinia këtë as nuk e diskuton fare dhe nuk është fare le të themi habi apo çudi që dhe aq më pak e pa përfytyrueshme tashmë që adoleshenca mund të shkojë deri në 40 vjeç, deri në 50 vjeç, deri në 60 vjeç, sipas logjikës që nëse pranojmë që robi plaket kur do vet, robi rritet edhe kur do vet. Në këtë logjikë adoleshenca nuk është më një çështje, edhe pse është nga pikpamja e përcaktimit të kornizës moshore është një bidat, sepse nuk ka ekzistuar në shoqëritë përpara postmodernës dhe është një term jo më tepër se sa 100 vjet. Për shembull edhe romani i Dostojevskit që në shqip është përkthyer adoleshenti, nuk është adoleshenti në rusisht, është i riu, pra apo djaloshi. Në këtë kuptim, të rinjt nuk kanë asnjë lloj busulle ku të orientohen dhe në mungesë të heronjve të vërtet, ato marrin si heronj banorët e Big Brotherit, jo në mënyrë individuale, në kuptimin që vjet ishin disa të tjerë, këtë vit ishin disa të tjerë, por ata marrin si modele mënyrën metodike se si ata ndërtojnë marrëdhëniet brenda shtëpisë dhe përpiqen në mënyrë të vetëdijshme apo të pavetëdijshme të amplifikojnë këtë lloj marrëdhënie në të gjithë shoqërinë. Në këtë kuptim, ato edhe ata vet janë banor Big Brotheri dhe për këtë rrjedhoi dëmi më i madh para së gjithash që vjen prej kësaj është që shoqëria nuk ka më hierarki. Që do të thotë për aq kohë sa ai nuk njeh as hierarkinë, po themi të vlerave fetare, as hierarkinë e shkollës laike, as hierarkinë e kulturës institucionale përpara ligjit. Atëherë pse duhet quhet i rijej? Ai është tashmë i rritur, nëse do, apo është tashmë kalama, nëse do të rri gjithmonë kalama dhe të mos marrë përgjegjësi. Është pikërisht ky dëmi më i madh që Big Brotheri manifeston dhe nuk është dëmi më i madh që po e përcaktojmë ne. Është pikërisht ky qëllimi që ka konceptuar një manifestim të tillë publik televiziv, për arsyen se reality show-t pikërisht këtu duan të çojnë me fjalë, që të ndërtohen mbi njerëz, po jo në kuptimin e mbi njeriu të Nietzsche-s, që përfytyronte njeriu në madh që kishte vullnet për fuqi, që shkelte me kam çdo gjallë që ishte, po themi, ka përcyllim midis majmunit dhe mbi njeriu, dhe që pra që është njeriu i sotëm, por kemi për aq kohë sa nuk kemi fuqi të bëjmë atë që bënte Likurgu apo Napoleoni, atëherë do bëhemi mbi njerëz të vetes son, të fatit ton dhe do ta shndrojmë ekzistencën ton në vepër arti dhe ekzistenca jo në vepër arti apo në personazh romani zhvendoset, shndrohet vetëm në një lloj mënyre zhdukje diferencës midis të brendshmes dhe të jashtmes. Dhe duke qenë se shumica e njerëzve nuk kanë ai gjë për të nxjerr nga brenda të vlefshme në kuptimin manifestues të fjalës për gjithë njerëzit, atëherë nxjerrin rrëpullitë e barkut dhe gjërat e çuditshme që ata kanë, fiks njësoj siç ndodh në shpinën e Big Brotherit. Vetëm kështu mund të kuptohet hadithi që profeti sallallahu alaihi wasallam kur i shkuan disa sahabë një herë i thanë që na vinë në mend mendime për Zotin, cilët më mirë do donim që të
hudheshim na maja në i kodre, se sa të na vinin këto mendime, dhe profeti i tha që ky është imani i vërtet, që do të e brendshme njeriut është gjithmonë vatër e një pasigurie, një çudie, një tmerrit të brendshëm, dhe për këtë logjik nuk e merr Zoti asnjëherë në llogari, për aq kohë sa ajo nuk përjashtësohet me ligjërim apo me veprim. Edhe kjo është mëshirë e madhe me i fjalë për mënyrën se si njeriu është kriju nga pikpamja arkitekturore e brendshme. Pra, njeriu vazhdimisht ka qenë në merak të vetkontrollit, edhe të emocioneve, edhe të mendimeve, dhe pra është menduar para se të veprojë. Pra është një shqetësim universal, pra njeriu gjithmonë e ka shoqëruar këtë. Ne themi që vazhdon edhe mendohet, por edhe për pak kohë. Po, në momentin kur duket sikur jemi duke humbur këtë aftësi. Po sigurisht, edhe s'duhet ta themi duke qesh praktikisht, sepse është një anomali e tmerrshme, ontologjike e pa precedent në historinë e njerëzit. Domethënë, një njerëz që ka një njohje elementare të historisë, kupton që diferenca thelpsore që ekziston nga dekada në dekadë, këto 50 vitet e fundit, është pakrahasueshmërisht më e madhe se sa diferencat që në Evropën apo në botën mesjetare apo para moderne kanë pas shekujt me njëri tjetrin. Që do të thotë, fillimi i shekullit, po them unë 12, dhe që ishte le të themi periudha pak para rilindjes, me fillimin e shekullit 13 dhe 14, në themel sigurisht që kanë diferenca me njëra tjetrën si epoka, por do të mjaftonte një libër që të shkrueshin gjitha këto, në kuptimin institucional, në kuptimin kishtar, në mënyrën e organizimit shoqërisë, se si lëviz feja, pushteti, cezaropapizmi etj. Me radh. Ndërsa të bësh diferencat nga 2010-a në 2020-a apo në 2023-24, atëre është shumë e vështirë për arsye se kanë ndryshuar një numër pakrahasueshmërisht më i madh gjërash, dhe kjo para së gjithash dhe mbi të gjitha fal edhe teknologjisë, gjë që njeriu s'e ka pas në këtë lloj mënyre në duart e tij me i fjalë ndajherë, dhe për këtë lloj teknologjia është e konceptuar më paraprakisht që para së gjithash të ndryshoj mendjet dhe të menduarit e njerëzve. Po u ndryshu kjo, ndryshojnë të gjitha relacionet e tjera, ndër të tjera edhe ajo që sapo folëm, midis të brendshme dhe të jashmës. Pra, në një farë mënyrë pashmangshmërisht dolëm tek feja, pra njeriu po themi tradicionalisht ishte dashur që të manipuloj fillimisht konceptet fetare ose vlerat fetare për të bërë diçka ndryshe nga ajo, në të kundërt do ta kishte të pamundur. Por ne vemi putje shumë të shkurtë dhe flasim pastaj edhe për rëndësinë e konceptimit të duhur dhe rolin që duhet të ketë feja dhe besimi në situata të ngjashme. Për miq, shkputemi pak çaste dhe rishihemi pjesën e dytë. Rikthehemi miq në studio, po flasim për efektet realisht që prodhon qasja e fundit, kryesisht Big Brother dhe shumë reality show të ndryshëm, të cilët në një farë mënyrë janë kthyer në një lloj doktrine të heshtur për gjithë shoqërinë, jo vetëm për rinjinë. Shumë personazhe janë kthyer në një lloj idhulli që frymëzojnë dhe konfigurojnë dhe sjelljet e shoqërisë. Pra është një lloj zvendësimi i religionit, i Zotit, i idhullit, i frymëzimit. Në shoqëri tradicionale duhet mundej feja që të përhapeshin disa perversitete. Pra duhet zvogëlloj roli i fes që të përhapeshin disa sjellje që në konceptin e botëkundërshëm fetar konsiderohen deviante. Ndërkohë, në shoqërinë shqiptare ka një absurditet. Ashtu siç rritet shikueshmëria ndaj atyre që feja i konsideron perversitetin në farë mënyre, rritet dhe çdo ditë dhe praktikimi i fesë. Pra, nuk është e njëjta formulë. A kemi ndoshta edhe një deformim dhe një mënyrë se si qasemi edhe fesë dhe të vërtetës dhe Zotit? Tani, kjo mund të ketë lidhje në një farë mënyre me konceptin e të ashtu quajturave shoqëritë hapura dhe shoqëritë mbyllura. Në një botë e cila është e mirë lidhur në tërsinë e saj përmes televizionit, internetit dhe fluksit të madh ligjërimor që lëviz nëpër banorët, të cilët dinë më tepër se sa gjuhën e tyre amtare, që do të thotë mjaftojnë që të dinë një gjuhë
për teja saj dhe ata kanë komunikim me një herë dhe imediat me botën jashtë. Një shoqëri e tillë nuk është e lehtë ta përkufizosh apo ta përcaktosh se kujt se kujt dhe çka kategorie i po themi i përket nga pikpamja ideologjike apo nga pikpamja morale, për arsyen se kemi gjithmonë dy korniza. Njëra është korniza etnolinguistike e shoqërisë ku ti bën pjesë, që do të thotë ne jemi shqiptar, ne jemi lëkur bardh, jo në kuptimin superior të fjalës, por po flas si qytetërimor, për në kuptimin qytetërimor, jemi pjesë e një familje gjuhësh të cilët i përkasin asaj indo-evropiane, jemi pjesë e traditës eurocentriste, për fat mirë apo për fat keq, kjo është gjë që ha diskutim, dhe në këto kuptime ne jemi pjesë e një shoqërie e cila po themi mund të jetë vazhdimisht dhe në rritje fetare sipas statistikave që ne edhe na pëlqejmë t'i atribuojmë, që njerëzit vazhdimisht shtohen duke ardhur në xhami, Ramazani po bë diçka, flas për realitetin tonë shqiptar, diçka gjithnjë më publike, xhamit po mbushen, hoxhallarët vazhdojnë të diplomohen, praktikisht xhamit shtohen, nuk e di se ku lexova para ca ditësh, kemi arritur më tepër se 900 xhami, po kapim 1000 në gjithë territorin dhe nuk është një numër i vogël. Por nga ana tjetër nuk duhet ta harrojmë që të gjitha shoqëritë e globit pak nga pak janë pjesë e një fryme të përgjithshme, e cila është për fat keq apo për fat mirë, dhe kjo ha diskutim, më rëndësishme se sa fryma etnolinguistike dhe ajo që quhet le të themi boshti themelor i shoqërisë së mëvetësishme. Dhe kjo frymë globaliste apo postmoderniste apo më sakt postmodernizuese është gjithmonë më e fortë se sa ajo që ne bëjmë. Dhe smartphone-i në xhep, laptopi në shtëpi, interneti kudo që është, televizionin nga do që ti shkon, të gjitha këto janë mekanizma dhe mediume të cilat janë të prirura që ta zbrazin atë që ti ke brenda, dhe ti mund të jesh musliman, ti mund të kesh frikë Zotin, ti mund të jesh po themi namazli, ti mund të jesh njëri që agjeron e tjera me radhë, por ti nuk ke më të njëjtën po themi arkeologjit brendshme që kanë pas të njëjtët njerëz që bënin të njëjtat veprime para 100 vjetësh, po them para 100 vjetësh, po i bish kurt sepse sa më tepër të shtyhesh një histori, aq më shumësh. Në këtë kuptim, prandaj dhe kemi çudit mëdhaja si njerëz të cilët eksitohen kur shohin banorët Big Brotherit që falin namaz. Ky na tmerri. Domethënë, për aq kohë sa edhe në Big Brother mund ta falim namazin, atyre Big Brotheri është një territor që ne mund ta aplikojmë tek hadithi që toka më është bërë e pastër dhe mund të fal namaz. Por e vërteta është edhe e kundërta. Për aq kohë sa në Big Brother mund falet edhe namaz, atëherë edhe namazi merr të njëjtën vlerë të çuditshme dhe banale me gjithë veprimet e tjera banale që kanë ata njerëz. Sepse thash, duhet ta zhvendosim diskutimin tek banalia dhe jo tek e dëmshmja, jo tek negativja, jo tek konceptualisht e dënueshmja moralisht, për arsyen se e thash, ata njerëz individualisht mund të jenë të mirë, mund të jenë të drejtë, mund të jenë jo më do e mos amoral, jo imoral, sepse duhet ta bëjmë diferencën, amoral, por në thelb ata janë njerëz banal. Dhe zhvendosja e këtij banaliteti në jetën tonë publike, praktikisht e them me dhimbje, e zhbën edhe fenë, edhe imanin që ne kemi brenda vetes. Për aq kohë sa ne jemi më tepër të prirur që të përfshihemi nga rrjedha e le të themi gjendjeve jashtë vetes sonë, dhe kjo është historia ontologjike e njeriut, njeriu nuk mund të përhumbet brenda vetes edhe të shofi vetëm mërna vetes vetë, sepse praktikisht bën vetë adhurim apo ku e diun, është i gjë që nuk mund përfytyrohet se mund ndodhi, për aq kohë sa është i dënuar që të shofi për si jashtëmi, do tjetë gjithmonë pjesë e këti të merrit brendshëm që nuk do të di asiherë, ose më saktë do të ketë gjithmonë të vështirë, përfshi dhe shoqërinë tonë, që të mirë menaxhoj dy regjistrat e fluksit jashtëm, që është, po themi, shumë i fuqishëm për të menaxhu, dhe fluksit brendshëm që është devocioni apo kuptimi, jo vetëm fetar i gjës, pra jo vetëm fetar i gjanave, por edhe i kuptim me dinjitet, një kuptim njerëzor, i kuptim pa hyke, ajo zhdukja totale midis diferencës që e thash, midis brendshmes dhe të jashtmes. Në këtë kuptim,
xhamit mund të mbushen, muslimanët mund të shtohen, ligjërimi fetar mund të shtohet, por në qofse nuk kuptojmë se si të ruhemi nga kjo, po themi, batice e madhe që nuk lëçon asnjënin, po na përfshin gjithë, atëherë kjo do të vazhdojë të jetë gjithmonë e vështirë. Dhe nuk është e habitshme dhe as dram që të themi se mos ndoshta nuk ka as zgjidhje, nuk ka as zgjidhje. Tek e fundit jeta e kësaj bote kjo është, dhe jeta e kësaj bote ka lehtësi dhe ulje tensionin në momente caktuame, por siç Allahu e thot Kur'an me një fjalë, ajo përveç se kënaqësi e rreme nuk është asgjë, dhe kënaqësitë e rreme nuk është më do e mos kënaqësit në kuptimin e drejt për drejt fjalës nga pikpamja gjuhësore, por kënaqësi është edhe të menosh që kam ardhur në këtë botë dhe nuk do të sprovohem apo nuk do të përballem me gjërat që të cilat mund të prishin interesin. Dhe kjo është, domthon, rehatia apo ta kesh interesi, është kënaqësia e kënaqësive në thelb, por nuk është e vërtet fare. Dhe hadithin që do të vijë kohë kur feja do të ruhet si prushi në dorë, me fjalë, mund të gjej zbatim edhe në këtë situatë. Pra nuk është një dramë edhe praktikisht të shpallim një lloj kapitullimi paraprak. E parashikuar fetarisht edhe një situatë është dhe një gjendje e tillë. Sigurisht, dhe nuk po them që ky është një ngushëllim, sepse këtu biseda s'kemi ku ta çojmë më tepër, për arsyeën se është aq e vështirë situata sa nuk di kush mund të jetë zgjidhja, që do të thotë nuk ka jo vetëm më Darul Harb dhe Darul Selam, nuk ka më, pra jo vetëm që nuk ka më diferencë midis asaj që quhet territori yni apo territori të hujve, dhe nuk po flas vetëm për muslimanët, për të gjitha qytetërimet e tyre, pra të gjitha qytetërimet dhe doktrinat e mëdha shoqërore kanë një histori të tyre, kanë një shtëpi të cilët e konsiderojnë që do të rikthehen atje, kanë një lloj kështu po themi autoreference se do të vijë një kohë që gjërat do të përmirësohen dhe do të largohet kjo. Të gjitha të vërtetat e mëdha dhe të gjithë popujt, po themi, kanë një lloj roli mesianik. E vërteta është që në momentin kur dhe shoqëritë, po themi, të ashtu quajtura konservatore fetare kanë rënë prej e globalizmit dhe e kësaj fryme postmoderne dhe postmodernizuese, atëherë për shoqëri hibride dhe të pafajshme si shoqëria shqiptare, e cila ka qenë gjithmonë në kapërcyll të tmerreve të lindjes dhe të perëndimit, ajo është akoma edhe më pak e fajshme apo më pak e detyrueshme për të gjetë zgjidhje për banorët e saj këtij problemi, që është shumë më i madh se sa kombi shqiptar apo shumë më i madh se sa hinterlandi ynë ballkanik, me fjalë, që është pjesë e pashmangshme e kësaj superstrukture e cila nuk ka lënë asnjë lloj populli apo kontinenti pa përfshirë. Dhe me që ndoshta u prek çështja e zgjidhjes në raport me fenë dhe besimin, mos është ai në një iluzion se feja dhe besimi është masiv. Ju përmendët që janë rreth 1000 xhami në të cilat dëgjohet ezani, shpesh Ramazani bëhet masiv në shoqëri, por shpesh edhe politikanët nuk ngurojnë që në datat caktuara të përmendin dhe citojnë, po themi, versete kuranore apo hadithe profetike. Pra duket sikur është mjaftueshëm e fetarizuar shoqëria, ose aty e ka fen, nuk i mungon. Mirë, po ndoshta e gjitha kjo është feja thjesht si emocion, thjesht si ndjesi. Pra dhe deklaratat janë se na bën të ndihemi mirë. Kur vjen Ramazani ndihem shumë mirë, pra në dimensionin e ndjesive dhe jo në dimensionin e një doktrine e cila orienton dhe se çfarë është e mirë dhe çfarë është e keqe, dhe çfarë është e virtueshme dhe çfarë është e pavirtueshme. Pa mos është ta kemi një mungesë të madhe të kësaj lloj fetarie. Tani është një sociolog dhe filozof amerikan, Neil Postman, dhe ndër të tjera ai ka një libër Technopolis, dhe një ndër kapitujt e librit është Religion on Television, feja në televizor. Tani, në momentin kur kryeministri apo njerëz të tjerë të politikës vinë dhe citojnë ajete kuranore, më kujtohet pikërisht kjo pjesë. Me fjalë, feja në televizor është mozaiku shoqëror i ka të gjitha, dhe nuk ka grup shoqëror i cili denjon që të thotë që kjo është e dëmshme dhe kjo është e dobishme, apo kjo është e mirë dhe kjo është e keqe. Atyre ju
si musliman, në qovë se dëshironi të merë një piesë në këtë loj manuali publik me të vërtetën tuj, atëherë ju jeni të mirë pritur dhe ju jeni të pranuar në logikën e laicizmit, që doktrina bazë e laicizmit është pikërisht të mos pasurit një doktrinë, që do të thotë veprimet nuk kanë ngarkesë etike dhe doktrina dhe të vërtetat nuk kanë ngarkesë etike për gjithë njerëzit, por janë aspirata individuale që njeriu i beson si pas kokës vetë, si pas prires vetë, si pas dëshirës vetë, si pas nevojave të veta. Pra se cili ka të vërtetën e vetë, ka doktrinën e vetë. Vet. Në këtë kuptim, fatmirësisht të vërtetat e muslimanve, apo edhe të ortodoks, apo edhe të kristianve, pra të katolikve, të besimit dhe tjera fetare, si pas kësaj logike, për fatin ton të mirë edhe konvergojnë diku, edhe ne në kriot për shtypja se jemi një grup shoqëror. Por në të vërtet, për aq kohë sa e vërteta është likuide, është e lëngshme dhe shoqëria nuk të konsideron si një, le të themi, trup monolit ku prej teje vjen një e vërtet, një ligjërim dhe një doktrinë që mund të vlej për gjithë, atyre ne kemi vetëm vetë perceptimin që jemi gjithë bashkuar dhe jemi gjithë, le të themi, një lloj fryme gjithnjë më fetarizuese, por në fakt, për fat keq, impakti publik është i destinuar që të jetë gjithnjë më i zbehur për arsyen se në centrifugën e madhe të gjërave që thuhen gjithë ditën dhe në centrifugën e madhe të të vërtetave individuale të një shoqërie tashmë të Big Brotherizuar që ta lidhim me atë që thamë pjesën e parë, atyre edhe ligjërimi fetar, edhe më i mirë i qoftë, edhe më seriozi i qoftë, edhe më autentiku dhe më i sinqertë i qoftë, për fat keq është i destinuar që të plasmohet dhe të një vlerësohet me ligjërimet e tjera, të cilat në thelb është vërtet mund të mos jenë në peshën në tonalitetin dhe në rëndësinë e tij, por për aq kohë sa janë shumë, atyre edhe ai është destinuar që të zbehet atje brenda. Dhe kjo është e vërtetë e thash. Nuk duhet me u ndier ne keq që t'i gjejmë zgjidhje kësaj çështje, për aq kohë sa ky është një problem i shoqërive shumë të mëdha se ne dhe i superstrukturave shoqërore, të cilat kanë njerëz shumë më tepër sa ne për ta zgjidhur këtë punë, por e thash, batica është aq e fuqishme sa praktikisht për ta mbyllë kështu terma fetare me i fjalë, shpëton vetëm atë që ruan Zoti i Madh. Për rëdhojë shumë e vështirë. Përveç shpresës së duas që Zoti të na ruaj, kemi edhe detyrime, po themi, që të kontribuojmë në shoqëri, duke së paku duke diskutuar mbi problemet tona, mbi efektet negative që ndodhin, po dhe duke kontribuar për të kundërt e tyre. Kryesisht kë fajsoni ose kë bëni përgjegjës elitat kulturore, elitat fetare, nuk e di, si e shihni këtë pjesën atyre që janë përgjegjës të një shoqërie, sepse duke sikur po ajo që po thoni ju është e pa zgjidhshme, pa shpëtimshme, përderisa është kulturë globale, atëherë çfarë do të bëjmë? Mund të duket radikale, po praktikisht në kushtet e Shqipërisë nuk ka askush faj. Elita fetare jo. Por as elita politike jo. Pra elita politike apo klasa politike apo establishmenti politik mund të ketë faje të raporteve me korrupsionin, me padrejtësinë, me ndërtimin e një lloj shoqërie e cila në varfëri e sipër, në dëshpërim e sipër, ti mund të mendosh që përfshihet në atë tollovinë e brendshme që nuk ka me çfarë të bën edhe shef Big Brother apo jepet pas pijes apo kërkon ndaj kënaqësi të rremet kësaj bote për aq kohë sa nuk i jep dot kuptim dinjitoz jetës vet në një vend që gjithnjë më shumë njerëz e thonë nuk jetohet edhe duhet me ik, por në kontekstin ku po flisnim dhe nuk do doja që ta zhvendosnim, shoqëritë e vogla si kjo e jona nuk kanë faj, që do të thotë nga pikpamja e brendshme, e boshllëkut të brendshëm, edhe shoqëritë e demokracive perëndimore liberale në perëndim vuajnë të njëjtën gjë, që do të thotë nëse shoqërive skandinave apo britanike, gjermane, holandeze, shoqërive të cilat janë me një nivel ekonomik dhe mirëqenie shumë të lartë, do t'ja hiqnim këtë nivel mirëqenie dhe të bëjmë një lloj kështu mega eksperimenti hipotetik social dhe t'i vendosnim në situatën ku gjenden popujt e Ballkanit apo vende të tjera në përbot që janë të varfra, ata do të bënin të njëjtën gjë. Dhe për rëdhoi dalin në përfundimin e pashmangshëm, jo se po e them, unë e kam thënë të tjerë para meje shumë të mençshëm, që njeriu në vetvete është sklavi mënyrës se si përfshihen tek strukturat e mëdhaja të konceptimit të vetë njeriu. Dhe postmodernia është diçka cilët
nuk le njëri pa e përfshirë. Diferenca po mund tjetë që në shoqëritë disi më konservatora apo më fetare, kjo është çështje ritmi dhe njëri u ka disa mekanizma për të mbrojtë. Kështu mund shpjegohet për shembull që perëndimorët pinë më shumë depresant se sa shqiptarët, për arsyeën se atje ka vdekja dhe koncepti i familjes dhe psikologu është shndruar në individin e parë me të cilin ne përplasemi kur kemi në i hall, kurse në Shqipëri mund të jetë nana, baba, mund të jetë kushuriri, është koncepti i fisit ende dominant e tjera me radhë. Mund të ketë diferenca të tjera që le të themi impakti fetar gjithsesi në shoqëritë lindore mund të jetë edhe është disi më i lartë, por gjithsesi në thelb këto janë mulliere praktikisht, sepse janë për fat keq të destinuara që edhe këto të zbehen gjithnjë më shumë në vazhdim e kësaj rrjedhe të madhe që do të thotë nuk do të guxoja të fajsoja askënd, sepse është diçka shumë e madhe se Shqipëria. Do më thonë kjo, edhe Big Brother i vetë me i fjalë praktikisht është konceptu për popuj më të mëdhenj dhe më të rëndësishëm, dhe për aq ko, ndoshta e mbyllim kshu praktikisht, për aq ko sa Gjermanët në vigjilit luftës dytë botërore, që ishin njerëzi, që ishin populli më i arsimuar i Evropës, pas një viti apo dy vjetësh arritën pikën sa bën ato barbarizma që bën, atyre irracionaliteti, boshluku dhe banaliteti që ekziston brenda njerëzit është shumë i frikshëm dhe praktikisht me aq sa na dëshmon historia e njerëzit është edhe i pashërueshëm. Domethënë do të ishte luksoze të diagnostikonim se kush e ka fajin, për aq kohë sa besoj është i faj pa fajtar. Edi, unë të falenderoj shumë, ishte kënaqësi e gjithë bisedave. Ju falenderoj. Dërëmi që këtu e mbyllim takimin e sotëm, kuptuam në një farë mënyrë se edhe pse pretendohet se jetojmë në një kohë ku gjithë secili është i lirë në veprimet e tij, në mendimet e tij, në atë se çka i vepron, çfarë shikon, cilat janë shijet e tij, në një farë mënyrë shumë prej veprimeve individuale të njerëzve, veçanërisht në periferi, janë shprehje e qendrave qytetërimore, të cilat konfigurojnë edhe shijet, edhe sjelljet, edhe po themi ritmin, edhe banalitetin e ndoshta shtëpisë më të largët dhe më periferike. Pra, themi të vetëdijshëm së paku për këtë, edhe nëse nuk mund të shmangim të gjithën, së paku vetdia na ndihmon për të ruajtur nga shumë aspekte. Unë falenderoj për vëmendjen tuaj, na kemi sërish së bashku javën e ardhshme, deri atëherë kalofshi mirë.